armohesht për ball katastrofës mjedisore. Channel One denoncoi abuzimet e kompanisë Azere që administron ndërmarrjen e vetme në Shqipëri për prodhimin dhe përpunimin e naftës. Ndërsa për javësh kompania Armo Oil and Gas Investment Group ka mbyllur dyert dhe nuk lejon asnjë gazetar të televizionit Channel One të kontaktojë administratorët, të cilët duhet të japin llogari për këtë krim mjedisor të denoncuar në Channel One nga banorët e ballshit. Ky fshati jon nuk ka njohur asnjë lloj përkraje më të vogël. Për arsye, me këtë ndotje që kanë kaluar, shifni ndotjen e fshatit ton. Edhe analizat që kemi bërë para 2-3 vjet, po thoj 50 deri në 60% ose 70% janë me karbon gjak. Do të thënë kemi disa ditë kemi ngrit shqetësimin për zonën e Fierit atje. Kanë banorët janë ankuar, kemi pasur fakte për helmim në masë të baktive nga ujërat. Kemi marrë qëndrimin e ministrit të mjedisit që ka vendosur dyer nga 50 milion lek gjob. Gjithashtu kemi marrë dhe nga ministri energjetikës që është në të njëjtën linjë fakt me ministrin e mjedisit. Thotë nëse nuk respektojnë kushtet ka dhe revokim licence. Pavarësisht se këto analiza do të kryej që të janë thet tash. Dhe ne vetëm tash i thjesht zërin e institucionit sepse nuk e vendosim neve. Suciela pal ka në basë ndotja është gjetur aty me vite. Po këtë e shumë qartë, atëherë personi i përkatës do ju marrë në telefon, do ju kontaktoj dhe do mund të komunikoni me të. Në informacionin e depozituar në qendrën kombëtare të regjistrimit, tre administratorët e shoqërisë Armo Oil and Gas Investment Group, përkatësisht Oleg Leondovich Gubin, Natalia Lvovna Kirilenko dhe Georgi Sernidis, nuk kanë asnjë rekord të dhënash dhe duket se janë investitor të rënë nga qielli. Edhe në komunikimin me zyrat qendrore të Armos në punësja e kësaj shoqërie, kujdeset që të mos bëjë të ditur emrin e personit që do të na kontaktonte për të realizuar intervistën. Po këtë është shumë qartë, atëherë personi i përkatës do ju marrë në telefon, do ju kontaktoj dhe do mund të komunikoni me të. Channel One nuk do të ndalet deri në publikimin e të gjitha fakteve që vërtetojnë krimin mjedisor të shkaktuar nga kompania Armo me pasoja jetike për banorët e ballshit.